Ditën e sotme gjatë takimit të tij me kryebashkiakët në vend, kryeministri Edi Rama u ndal edhe te një pikë e rëndësishme të cilën e konsideron plag. Sipas Ramës, platforma e bashkëqeverisjes nuk përdoret nga bashkitë për t'u dhënë përgjigje qytetarëve. Është një plag, kjo nuk është temë, ka të bëjë me nivelin shumë të ulët të ndërveprimit dhe përgjigjes ndaj qytetarëve. Është shumë e përgjithshme në platformën e bashkëqeverisjes, e cila është krijuar për t'u ardhur në ndihmë qytetarëve që ta çojnë direkt në majë ankesën dhe pastaj gjithë rrjeti futet në sisteme dhe gjen përgjigjen e duhur. Nga përgjigja bëhet analiza pse nuk është dhënë përgjigja, nëse arsyeja është e qëllimshme merren masa, nëse jo, shikohet çfarë mund të rregullohet në aspekt procedure. Pse nuk ka asnjë bashki që platformën ta ketë ekselente, çfarë kushton kjo? Ndërkohë që është në një farë mënyrë bota përmbys sepse pushteti qendror u jep përgjigje, ndërkohë që shtëpia e përbashkët, bashkia, është sikur hedh shishën në det dhe ta gjej kush ta gjej. Ju lutem shumë këtë gjë, duhet ta shikoni me vëmendje se para nuk ka kosto, por ka përfitim të madh moral, sepse kështu i shërbehet qytetarit dhe vjet në lëvizje ajo pjesa administratës që nuk ka lëvizur, është e pafalshme, deklaron Rama.